Thirret për të tretën herë në Prokurorinë e Tiranës si ish-ministri i Tregtisë dhe Energjetikës Dritan Prifti. Koncensionet minerare në periudhën para sa ai të bëhej ministër, mësohet të kenë qenë tema rreth së cilës prokurorët e çështjes kanë pyetur për rreth 2 orë Priftin. I njëjti fakt është pohuar edhe nga veti ish-ministri, pasi ka dalë nga ambienti i organit të akuzës. Sot jam thirrur në prokurori si person që ka djeni për çështje penale të filluar në lidhje me koncesionet për periudhën jo kur unë kam qenë ministër i ekonomisë dhe kam dhënë sqarime për ato pyetje që kam pas prokurorët sot. Flitet për koncesione të dhëna para periudhës që unë jam bërë ministër dhe është kryesisht për koncesione minerare. Faleminderit. Në cilësinë e personi që ka dini për hetimet, Prifti është thirrur për të tretën herë përgjatë kësaj periudhe nga prokurorët e Tiranës. Fillimisht ai u paraqit për të denoncuar trafikun e naftës Virgin dhe para një muaj për dorëzimin e videoskandalit me Prifti, të filmuar nga veti ish-ministri i Energjetikës. Skandali dhënies së koncesioneve të hidrocentraleve dhe minierave mbeten dosje të hapura, të cilat po hetohen nga struktura e Task Force.